që mund të japim sot është që muaji Ramazanit të fillohet me një sinqeritet, pra, me një të pastër dhe sinqeritet, pasi veprat tek Allahu xhalla xhelaluhu vlerësohen sipas niyetit dhe nga sinqeriteti që shprehin besimtarët. Muaji Ramazanit në Shqipëri, si në gjithë vendet e Ballkanit, fillon datë 19 shkurt dhe pritet të mbarojë me datë 20 mars, që të jetë dita e Bajramit. Rëndësia e muajit Ramazanit fillon nga rëndësia që i ka dhënë Allahu xhalla xhelaluhu këtij muaji, duke e përmendur në Kur'anin famlar. Pastaj Allahu xhalla xhelaluhu për vetëm adhurimeve të tjera që ja ka bërë obligim njeriut në përditshmërinë e tij, në këtë muaj i ka bërë obligim një adhurim të veçantë, i cili e ngren robin mbi atë njerëzor, që është agjërimi. Dhe është pikërisht Allahu xhalla xhelaluhu që thotë që ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju të cilët keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi, pra në muajin e Ramazanit, ashtu siç ishte obligim për popujt përpara jush në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Rëndësia e agjërimit i jep rëndësi edhe Ramazanit. Pra, agjërimi është një mjet ku besimtari rrit devotshmërinë e tij, e si rrjedhoi në muajin e Ramazanit duke e pasur obligim atë, dhe kur bëhet si një vepër ku e ka obliguar Allahu xhalla xhelaluhu, ajo merr vlera të tjera. Padyshim njeriu mund të agjërojë edhe në muaj të tjerë, por ajo është pjesë nafile e me vendosjen e vetë personit. Muaji i Ramazanit është muaji i veprave të mira, muaji i begative, muaji i mirësive. E padyshim muslimanët garojnë me njëri tjetrin për të bërë vepra të mira, siç e thamë më sipër, çdo vepër e bërë në këtë muaj ka shumë fishin e vlerës së saj. E njerëzit normalisht sensibilizohen dhe mundohen që të bëjnë vepra të mira, si rrjedhoj vijnë edhe aktivitete të tjera si shpërndarje të ushqimeve dhe një iftareve, gjendja pranë e atyre që janë në nevojë